Muaj vjetor do tjeti pasur më aktivitete edhe në teatrin e Korçës, drejtoria e Qendrës Artit dhe Kulturës Zamira Kita, kaftuar të gjithë qytetarët të bëjnë pjesë e organizimeve çdo fundjavë, madje edhe ditët e javës me koncerte, shfaqje dhe argëtim për të gjitha moshat. Do të ofrojmë aktivitete që kanë të bëjnë me teatrin, koncerte festive, mbrëmje poetike, aktivitete për fëmijë. Do të vazhdojmë në datën 12 dhe 13 Salome nga Teatri Eksperimental. Në datën 18 do të vi mbrëmja poetike Pena Uron, me vargje urimi apo lutje për të shkruara nga poetë të gjithë botës, edhe shqiptar, edhe korçar. Në datën 21-22 rikthehet Shirli Valentina. Në datën 24 duke kthyer Krishtlindja, të gjithë të mos harojnë të vinë në teatr, sepse në bashkëpunim me Fondacionin Kennedy dhe Kishën Ungjillore, ne do të kemi një super koncert të Krishtlindjes, vjen këngëtar i ftuar Sajmir Braho dhe shumë të tjerë që do të sjellin atmosferën me muzikë edhe gjithçka tjetër që i shkon për shtat natës së madhe të Krishtlindjes. Në datën 27 do të kemi një koncert nga Mirela Evro. Në datën 29 vim me Feston Korça, artistët korçar, grupet, ansambli jon Skënderbeu. Do tjetë orkestra arqeve, banda i qytetit, të gjithë së bashku, aktorët, kartolinat, filmimet, çfarë është bërë gjatë vitit, durata, gjithçka tjetër, do të vinë në natën e datës 29 dhjetor në orën 19. Do të kemi edhe këtu të ftuar, të cilët unë i kam lënë surprizë, do të jenë të ftuar aktor, humorist dhe këngëtar që do të na vinë nga Tirana. Do t'ju bashkohen artistëve korçar. Ndërsa në datën 30 do të kemi një kartolin nga Kori Lira. Ndryshe nga çdo vit tjetër, do të jetë aktori Arben Deremi i cili do të recitojë vargjet e Azdrenit. Do të shoqërohet e gjithë mbrëmja me vargjet e bukura të tij. Gjithashtu do të kemi edhe të ftuar tenorin e madh Kastriot Tusha, që do të sjellë një atmosferë ndryshe duke u bashkuar me Korin Lira, gjithçka në ndretimin e Pandi Bellos. Korça përgjatë gjithë muajit dhjetor do të ketë një kalendar të pasur aktivitetesh, të cilët do të mbajnë mbërthyer vizitorët e shumtë, që destinacionin e preferuar për periudhën më të bukur të vitit kanë qytetin e Korçës.